Mimoza kusari lila, a mund ta konfirmoni që është zëri juaj ai që e dëgjuam në ato përgjime? Po, është zërim, ai që dëgjohet në përgjimin e pautorizuar, si duket nga Slav Kosimiç në vitin e kaluar, kur ka ndodh biseda në zyren time në kuvendin e Kosovës. Ai është një audio incizim, duke pasur parasysh që përgjimet kryen me urdhër të prokuris sa për të saktuar. Pse do duhej me taku Slav Kosimiç? Në fakt, me komunikimin me listën sërbe, prej kur është formu legislatura 8, e kemi pas në bazat diskutimit për pjesëmarrje në votime. Kryesisht kanë qenë votimet me ato cilat kanë kërku shumicën. Diskutime të rregullta me koordinim apo koordinim? Jo, diskutime të rregullta nuk kanë qenë. Slavko ka qenë antari kryesisë kuvendit, do më thënë nënkryetar, ndërsa Igor Simiç ka qenë shefi grupit parlamentar. Dihet se Levizjave Vendosin nuk ka pas koalicion zyrtar me listën sërbe. Koalicionin e vetëm zyrtare ka me grupin multietnik dhe të tillin e ka prej fillimit të mandatit. Ndërsa, tek ta ka qenë situata e bisedave për ligjin për lirit fetare, që sot e kësaj dite është i pavotuar, ligjin për veçeverisjen lokale, me cilin jemi takuar me listën sërbe, të më thonë në kuvend, ministrin Krasniqi, ministri i pushtetit lokal, për të mundu për të gjetë një zgjidhjen cilin 2/3 e pakicës, në këtë rast edhe të grupit multietnik, edhe të listës sërbe do të votonin, nuk ka kalu, asaj, ligjin... Qka ora dyqiqi në kreqet nësë? Endes kemi ardhiri aty. Ligjin për lirit fetare dhe votimet të cilat kemi insistu me i pas në kuptimin e prezences në veri. Këto kam përfshi diskutime për projekte të infrastrukturës, për cilin ka pas gjithmonë ankesa që nuk ka pas mjaftushëm, dhe tjera të cilat përfshinin përfaqësues të komunitetit sërb në ndërmarje, po në për trupat të cilat i raportojnë kuvendit. Në këtë rast ka KGK-ja që bëhet votimi i veçantë për përfaqësues të komunitetit sërb, Radio Televizioni i Kosovës që ka përfaqësues të veçantë. Pra, këto do të mbuon koordinim me listën sërbe. Jo, këto e kanë nënkuptuar këtë bisedë në të cilën është ofruar mundësia e trajtimit të çështjeve që lidhen me komunitetin. A e ka ditë Albin Kurti për këtë punë? Këto kanë qenë publike, do më thënë nuk kam bënë takime të mshefta. Si shef e grupit parlamentar, kur kam bisedu me ta se a do t'jem për shembul në sol për të votu ligjin për festat zyrtare që ka qenë një ligj që është bartë në tri legislatura. Ka qenë e domosdoshme që miratimi i tyre tjetë dhe prezenca në votim. Nuk është kry. Do me thonë, ne kemi arë në një pikë në cilën bashkë edhe me kryetarin e kuvendit edhe me kryesin se Slavko ka qëndru në kryesi. Do me thonë, ky ka bisedu në kryesi. Ju e dini, takimet e kryesis hapen për media, mbyllen pastaj, ne vazhdojmë bisedën dhe pastaj dalim edhe prononcohem për publikun. Në takimet e kryesis, për shambull, disa herë është përmend çështja e ligjit për festat zyrtare, që është problematike edhe që nuk ka kalu. Dhe kur ka mbet çështja të vendosja tyre, për shambull, është kërku nga Slavko që ne na duhet një takim, për shkak se i kemi shumicën ne na duhet një takim për mos qarru. Edhe mandej kanë fillu këto çështje të cilat, si që përmende, hynë në zonën e hirtë, në të cilin prezentohet nën kryetari i subjektit të tyre, Milan Radojqiq, njëri ju i kërkuar, me urdhër arrest. Apo para se të shkojmë se herën e pare ndale të pjesëtar Radojqiq, po mirë. Ndale për të tregu rjedhën e diskutimeve që shumë e rëndësishme besoj për të pasur qartësi, po. Sa herë keni pasur takimet tila me Simiqin, me Slavko Simiqin? Së di, ndështë ta mundesh me thonë gjatë krejt periude sa kanë qëndru ata për dy vite, ndështë 6-7 herë, kanë qenë tema që jënë ngritë gjatë kësaj periude kohore. Për 6-7 herë, so herë ju ka përmend emni i Milan Radojqiqit në takimit? Gjatë takimit. Gjatë takimit. Ka fillu, në fakt, emrin ka fillu me ja përmend shumë ma shpesh në momentin kër është rritë presionin ndaj tyre, në kuptimin e presionin ndaj njëriu që është në urdhër arrest. Emni është përmend në momentin kër ky Slavko ka tregu që Radojqiqi ka arrit me ikë policisë Kosovës, kur është aktivizuar dhe arresti, për arsye se polici kufitar që ka qenë, në piken kufitare kur ai ka hyka Serbia, i ka tregu që ka urdhër arrest për ty. Ai polic dhe ai komandant pastaj e në suspendu. Po veç ai u kthyn vendin e punës. Slavko e ka konfirmu që, do me thonë, ai e ka pas informacionin, për ato me shpejtësi është ka ikë nga hyrja. Kjo është çështja të cilën e ka ngritë se ka besu vazhdimisht që si pas tyre, në atë kohë, kur kanë folë, kanë thonë që këto e në çështje politike. Për kundrejt, që në asë një moment
paragjykimi për organet e rendit, organet e drejtësisë dhe veprat penale për cilat rëndojnë mbi Radoj Qiqin nuk kanë qenë çështje të cilat as janë trajtu e as nuk janë janë suspendu. Vetëm se për për me hedh drejt. Janë suspendu, nuk janë shkarku policët që se kanë arrestu Milan Radoj Qiqin që ikë. Ermal, vetëm suspendu, ta bëjmë një sqarje midis kësaj se duhet të jemi korrekt me të gjithë, e në veçanti edhe me organet e rendit, edhe me gjithë ata që na ndjekin. Puna ime në legislativ ka përfshi diskutim për çështje që kanë të bëjnë me agjendën legislative. Edhe kjo ekskluzivisht lidhet vetëm me atë, me asnjë koment ose diskutim tjetër. Kanë qenë insistimi i listës sërbe, ekzistenca e cilve mbahet pashmangshëm nga një person ose disa persona të fuqishëm që janë të lidhur me botën e krimit dhe cilë tani më nuk mund as të qëndrojnë në Kosovë për shkak të urdhër arrestit dhe për shkak të... Po vetëm ata, edhe pse nuk qëndrojnë në Kosovë, mundën me folin telefon me ty? Po tregoj unë për faktet të cilat janë evidente dhe cilat e kanë sjellë që diskutimi me ta për çështje të agjendës legislative ka ardhur në pikën ku është ndërprej komplet. Po. Dhe po them ki bisedu me ta. Jo, në fakt ajo çka po aludohet për Radoj Qiqin, asnjëherë të vetme unë nuk kam kërku as bisedoj e as normal që ai ka qenë dhe mbetet me urdhër arrest dhe është edhe jashtë Kosovës. Asnjëherë nuk ka pas insistim me marrë ndonjë miratim ti nga ne ose nga diskutimi që kemi pas. Ajo çka në fakt ka ndodhë një herë, cilin e kom konfirmu edhe sot në media, ka qenë kur kemi bisedu për situatën e energjisë. Dhe kjo, situata e energjisë është lidhë drejt për drejt me trafostacionin që është sot në Veri, Vallaq, në të cilin jam punëtor të Elektroseverit, cilin ne e kemi ende sot e kësaj dite situatë në të cilin aty duhet të vendosën punëtor të Kostit, dhe kjo ka qenë situata në të cilin duhet të sigurohet një funksionim i mirëfillt i trafostacionit në nën bikëqyrje të Kostit. Pra,